Rikthehemi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe për këtë zëm mjafton që tjetë provuar se kush e ka këtë legitimitet, pra kush është personi i cili përfaqëson Partinë Demokratike me të drejtët. Jemi me mbledhje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, është duke folur kryekomisioneri zoti Celi Bashi, po diskutohen në kërkesat, shqyrtohen dy kërkesat të Partisë Demokratike për regjistrimin në zgjedhje. Ne ndjekim me audio. Vendos komisioneri se kush është organi drejtues i një partie politike apo se cili është personi. Jo, nuk kam, kemi mbaruar me diskutimet. Jemi duke arsyetuar çfarë ju prezantuat dhe dokumentacionin shoqërues të kërkesës tuaj, i cili do të pasohet me vendimarrjen time më pas. Pra është e qartë që KQZ nuk e ka këtë atribut, pra nuk është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nuk është Komisioni Shtetëror i cili përcakton se cili person apo organ është përfaqësues i një partie politike, është drejtues i një partie politike. Nuk ka asnjë parashikim të tillë në kodin zgjedhor, apo në ligjin për partinë politike, apo dhe në legjislacionin tjetër, ku të përcaktohet që është kompetencë e Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve, apo e KQZ-s të themi, për të vendosur se cili është organi drejtues apo përfaqësues i një partie politike. Pra, besoj që për këtë bim të gjithë dakord. Atëherë, pyetja është, nga e merr Komisioni Qendror i Zgjedhjeve këtë të dhënë dhe këtë informacion, se përderisa ne nuk e kemi, duhet ta ketë dikush tjetër. Pyetjet janë retorike, nuk janë pyetje për ju, se bëra sqarimin, jemi duke arsyetuar vendimarrjen. Përderisa pranojmë që nuk është KQZ, do të thotë që është dikush tjetër, institucion apo organ, po jo KQZ. Dhe KQZ-s i paraqitet dokumentacioni i cili tregon se kush është drejtuesi një partie politike apo dhe përfaqësuesi një partie politike. Do të thotë që të shikojmë se kush është kjo institucion tjetër. Dhe besojmë dajmë të gjithë pikpamjen dhe bindje që është gjykata, e cila vendos se cili është personi apo organi drejtues i një partie politike. Se nëse nuk është KQZ, do të jetë dikush tjetër. Se e pranojmë të gjithë. Jo, po vazhdoj diskutimin, arsyetimin, në rregull. Ju i thatë çfarë kishit për të thënë. Unë po përpiqem të arsyetoj vendimin tim. Thjesht doja të ndihmoj arsyetimin tuaj. Jo, jo, mjaftueshëm të ndihmuat me diskutimin që vogël që nuk është gjykata, që e vendos, pasi mbas ligjit partive politike gjykata thjesht merr vendimet e partive politike dhe i regjistron tek regjistri. Të lutem zëdia. Kemi, më fal, dua domethënë, thjesht edhe do t'ju zgjidhni në fund. Thjesht kemi mbaruar me diskutimin tim gjatë rrugës, arsyetimin tuaj, por dhe atë jam munduar të shpjegoj gjatë gjithë pjesës dhe fjalës time dhe kronologjisë. E kemi mbyllur zot, më mirë kuptuar në gjykatë, gjykata e ka marrë ka administruar këto akte, kështu që dakord jam, po pra nuk vendos, por thjesht merr dhe i regjistron. Çka kanë vendosur, janë vendosur. Janë darësia të tjerë. Atëherë un kam vetëm një pyetje, po e ribë edhe një herë. A është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve komisioneri që vendos se kush e drejton një parti politike? Jo. Jo. Mbaruan ligjin, vazhdojmë diskutimin. Por është ai organ që vendos në lidhje me subjektet zgjedhore. Jam dakord, nuk kemi aty tek ajo fazë, po jemi tek diskutimi, jemi te diskutimi që kush vendos që për ta vendosur nuk e vendos komisioneri. Ai ka vendosur antarësia si për çdo parti. E vendos antarësia, dakord, jam edhe unë. Gjykata thjesht i merr dhe i administron dhe bën ndryshimet. Jam dakord, po KQZ nuk e vendos. Bien dakord. Dakord. Mjafton kaq. Ato do thosha edhe unë që KQZ nuk e vendos. Jemi të qartë. Kaq më duhet për momentin. Pra, jemi të gjithë dakord që nuk vendos Komisioni Qendror i Zgjedhjeve komisioneri se cili është drejtuesi një partie politike dhe udhëheqësi një partie politike. S'kemi vendos të nderuar. E kam shumë të qartë, e kam shumë të qartë. Vendos antarësia,
e partisë. Patjetër që vendos standardësia, por në këtë rast ka mos ta bëjmë debat. Jo, mos ta bëjmë debat, vetëm një minutë. Jo, lutem mos ma prishni seancën. Zoti komisioner, vetëm një minutë kam. E vendos standardësia dhe jemi dakord me ju. Dhe vendos vet ai jashtë quajtur kryetari kur jep dorëheqjen që është akti pa revokueshëm. Faleminderit. Ja mund të vazhdosh? Jo. Po çfarë theste asgjë me këtë? Po shi ndërgjithshëm komisioneri për atë. Kështu që shumë ndërgjeshëm. Tani, shiko, do më thënë, në respekt edhe të dje së gjithë se cilit për nesh, po dhe të atyre që në ndjekin, do më të pak të formalisht le të bëjmë përmbajtësore disi këtë diskutim. Unë e di shumë mirë që dhe ju e dini se si është vendimarja e këti procesi, në njojen që reciproke që kemi, por për këtë do të të tretë interesuar, le ta sqarojmë këtë çështje për shkak të rëndësisë së madhe publike që ka kjo çështje. Kështu që bën sens që të krijojmë kushtin për ta dëgjuar njëri tjetrin argumentet e gjithë secilit.